Nista normalisht tash zërin beqar gjithë jetën. Dhe njohim dikë. Kështu që edhe beqar është shumë. Gjithmonë duhet një person. Sado vetëm trish, gjithmonë duhet një person. Ashtu më ndevon. Ti gjithmonë për familje. As diskutohet. Primaria. Edhe nisa një lidhje me një vajzë këtu të Kosovës. Allah, nuk e detyruar më ne tregu këtë gjë ose ta bëna pyetje. Por që jam mi e kuptova, kuptova, sepse më bën pyetje. Por që jam i pa u sepse nuk donte që të vija në emision. Unë diçka që e lash për gjysmë tash tani. Çdo gjë që bëna për të. Nuk ishte dakord. Nuk ishte dakord edhe bëm u debatuam shumë. Bëm shumë debat, ika nga shtëpia. Po, ika nga shtëpia dhe thashë. Nuk jam vetëm atëherë. Po, ika nga shtëpia. Po rrinim bashk. Do më thon pas ke hip pa leje për shtëpi. Nga shtëpia ime kam ikë me leje unë. Ah! I lini shoqë okay, nga shtëpia aksa i pa leje. Nuk pa leje kam ikë. Ose i ka. Jo, jo, nga shtëpia ime kam ikë me leje. Ja, i bë ju të rit më vëllai ikni pa leje për shtëpi, për shaq e po. Po, në simi tri vëllai, jena plak. Jena plak vëllai, kalo 25 shumë jeni në rangun e. Sa jam unë? E 35. Mi fjalon 55 të mbrëm. Ule. 30 ajt 6 vjet. Ka një diferencë, s'është asnjë gjë. 6 vjet ka pensionin. Un 55 kam rangur. Sa? Po nuk je fare për moshën që ke. Un 55 kam rangur, po flas fare. A kuptoj. Edhe është çështja, pa të mirë që domethënë bësh gjithçka për dikë. E mos të supportoj mi diçka po. Ka sa dush. Së më ndërëzohë përë. Kush? Abo. I thëmë që më shifë. Në zdoja, shko më këtë tjetëri, po në mafë. Po që të thëmë, të të bësh... Të bësh dole gjëje... Vetëm një lafë. Do më thëmë si shokë, si ba. Ta thashe, unë të ta bëjë gurgule. Jo, s'po kuptove. Ajo, ata thashe, unë... Se më thati ju po flinë një gjumë. Më thati ju po flinë, ju, flasë do më një për nga. Ta thash, unë do t'i bëj me dhe me kokët e dyja. Ta thash, do t'i bëj për qa. A i bëra të dyja për qa. A i bëra halakata. Shumë jemi punë jo, së më kupto. Ta thash, unë e kam karje, unë a po më një në tose. Kur më falë, ti e ke me dhe gjuajtë. Ti e ke me dhe gjuajtë, ose për shumë i bje direkt. Tipi jotë. Unë dhe kur jam mirja lekta, thash dhe që parë. Unë e lija të më shante për momenti, sa ti gjetë e rezinë. Nuk mund të gjuhi unë do të një femre. Se unë shumë buke me hejë për njëra. Por në dilë në zirë të ajo mua nga vetja. Këptove, unë e lija një gjitha. Kishë e qalë, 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 E nuk e di se sa, e u dhe që, e shpemër ajo, me ti po të më rrash mua,